Jemi rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit, ku do ndalemi tek një histori shumë e bukur dashurie. Një histori e cila është krijuar mes dy kulturave të ndryshme, një djali i cili kishte lindur në Arabi, në Jordani dhe është lidhur me një vajzë në Universitetin e Maqedonisë, një vajzë e cila ishte nga Prishtina. Ata kanë sjellë në jetë Nurën, një vajzë e cila ditën e sotme do të jetë me ne në Skype për treguar jo vetëm historinë e dashurisë së prindërve të saj, të cilët nuk jetojnë më, por edhe vështirësitë me të cilat është hasur, duke qenë se tash Majo jeton në Prishtin. Dua ta përshëndes më njëherë sepse e kam në Skype Nura Alkazali, mirë se vjen në vizionin e pasdites. Përshëndetje. Unë e quajta më njëherë një histori dashurie shumë të bukur sepse patjetër të bësh bashk dy kultura të veçanta siç është ajo e arabisë ku edhe ke lindur ti, ke lindur në Jordani dhe një kulturë shqiptare, pasi nëna jote është nga Prishtina, duhet jetë e vështirë. E nisim pikërisht me historinë e dashurisë së prindërve të tu, si janë njohur ata dhe si ka qenë edhe për ty ndjesia të kesh dy prindër të cilët kanë kompsi të ndryshme. Ata më pari janë njoft në Maqedoni, për shkak që babi ka studiu në Maqedoni, farmaci, edhe pastaj kanë filluar që të njoftohen, babi të interesohet për prindërit e vet dhe të di se nga vjen mami dhe nga cilë anë e Maqedonisë është. Pastaj filloi dashuria e pastërt, edhe mami vendosi që të martohet me të dhe të ikë në Jordan. Dhe me thonë, gjysa jetës mamit ka qenë në Jordani, pastaj në lindi neve, 7 fëmijë që jemi, për pas një problemi shumë të vogël që nuk arritën me u përball mes të dyve, ishte ndarja dhe erdhëm në Prishtinë për me jetu. Besoj që vështirësia më e madhe ka qenë për nënën tënde, jo vetëm për zgjedhjen që kishte bërë, që ishte me një shtetas që i përkiste Arabisë. Besoj edhe gjyshrit e tu e kam patur të vështirë që ajo të largohej, apo jo. Unë po të pyes ty, patjetër kënaqësia do të kishte qenë shumë e madhe nëse nëna jote do të ishte gjallë dhe ne do të kishim të dyja për na treguar për këtë histori të veçantë, por ti je simboli i dashurisë së tyre, kështu që të kemi ty në këtë intervistë. Unë jam ajo më e vogla, edhe më e dashna e mamit, kështu që kam pas shumë problem gjyshi edhe gjyshja, në kanë kallëzu që është pak lartë, edhe mami e ka pas shumë shtirë se nuk e ka di gjuhën arabe fare, u dofë me mësu prej fillimit, u dofë me mësu ato adetet e ushqimeve, e gjithë gjatë tjetër, dhe me thonë ka qenë një jetë e re. Po pasi që u deforcun prindit, erdhëm në Prishtinë dhe ishte prap një jetë e re për mamin, si për neve, po për shkak që unë isha shumë e vogël, nuk e kisha shumë problem, se nuk e dija që do jetojmë në Prishtinë, po pasi që u rrita pak, shkova në shkollë, pata disa problemet vogla që ishin ato gjërat e bullizmit, gjërat e ngjyrës fytyrës tem. Tani për të kuptuar, ti ke lindur në Jordani, por nuk e jetuar atje, ke ardhur pasa kohësh në Shqipëri, në Prishtinë konkretisht? Po 5 vjet. 5 vjet kam qenë, shumë e vogël kam qenë, edhe pastaj kam fillu klasën e dytë, duke kështu të parën, këtu, nuk e mbaj mend mirë. E kuptoj. Na the që ke vuajtur bullizmin, sepse i përkisje një kulturë tjetër, pra kishe babain nga Arabia, çfarë ndodhte në shkollë? Ka patur paragjykime? Ndoshta që i kisha babin për Arabisë, ndoshta që ishte ngjyra, ndoshta që ishte edhe gjua që se dija, kultura shqiptare që nuk e mendoja fare që ishte ashtu, po pasi që e vendosa me ndru shkollën, mami më ndrej vendosi që me ndru shkollën, isha në shkollën tjetër dhe pastaj shqyrë zote që u bona me një shëshni tre edhe ishte një gjë e bukur sepse u këfila pak, sepse ishte një bullizm shumë i madhë që s'mu shkej kja asë në shkollas, asë nuk më isha asë me mësu, asë me treguat atë menqëri në teme që e kisha pas në ashtam atlet me nëse ata këshin mujt me arrit edhe me mnimu pak ashtu. E kuptoj, Nura, ti thej që ke kryuar një shëshëri të re pasi ke ndryshuar shkollë, pra të shdashur të bësht të ndryshim shkollës sepse nuk të pranonin në shkollën ku ke qenë më parë, kur u ktheve në Prishtinë, po jo? Po. Ishe 5 vjeç kur u kthyet në Prishtinë, ka qenë momenti kur prindërit u divorcuan apo ka qenë një vendim që u mor para se ata të arrinin në përfundimin që nuk mund ta mbanin më marrëdhënien e tyre? Jo, ata vendosën me u divorcu. Do të thonë kur erdhën në Prishtinë ata vetëm ishin të divorcuar. E kuptoj. Jeni 7 fëmijë apo jo? Ti theje më e vogla, jeni 5 motra në mosgaboj dhe 2 vëllezër apo jo? Po. A jeni kthyer të gjithë në Prishtinë Nura apo vetëm ti ke bërë këtë zgjedhje? Jo, jemi këthyrë gjithë në Prishtinë, pastaj motra ka ikë në Londër,
ka studiu atje. Një vlla ka ikë dhe ai në Abu Dhabi, dhe ai ka studiu, do me thonë, tash e kanë familjen e vetë. Dhe këtu jemi i bie 5 antar, do me thonë, jemi 5 motra dhe 4 motra dhe një vlla. Megjithatë duket se asnjë nuk e ka zgjedhur Jordanin si vendin ku të jetoj, sepse edhe nëse ka patur një zgjedhje jashtë Shqipërisë, ka qenë Londra, siç më the, apo jo. A ke menduar ti vetë ndonjëherë që mund të shkosh aty të jetosh në Jordani, e ke parë si mundësi? Ndoshta që jam rrit në Prishtinë dhe tashi jam fry, ndoshta fryma jeme është këtu. Je përshtatur. Nuk më merr, po, nuk më merr mëna që mund të më përshtat tashi, sepse atje është ni kulturë shumë ndryshe se te na, edhe nuk më merr mendja që kisha shumë më e përballu. E kuptoj, ti ke ardhur shumë e vogël në Prishtinë, 5 vjeç, por dua të kuptoj se sa është munduar nëna jote ndoshta të t'ia pak edhe frymën e kulturës që ka patur babai yt, nëse ke disa nuk e di zakone që kanë ata dhe që i praktikon ende që t'kan mbetur nga të afërmit e babai tënd, ndoshta edhe nga komunikimet që ke patur me to, nuk e di nëse marrëdhënien e ke patur po aq të fortë saç edhe me mamin. Unë nuk kam pas aq të fort me babin, dhe me thonë, babi ka qenë ajo mungesa jeme si mashkull, si mbështetje, po shoqërt zotit që ka qenë vlla jem, që ka pas sukses këtu, kur kemi ardhur këtu, ai ka studiu, dhe ka fillu me muzik, me bo me tarabuk, asa ishte mundësia, edhe asa fiton të para për me narrit neve, se si që thashune që na kemi qenë prej zeros këtu, na s'kemi pas as shpi, kemi pas vetëm familjen e mamit, edhe nuk kemi di se çka ka mu bo me neve. Po edhe mami ka qenë shumë e forcë si gru, nuk u dorëzu asnjëherë, nuk na ka shti që me thonë që babi ju vu ka një keq, nuk duhet me pas komunikim me ta, jo asnjëherë. Ajo ka thonë që kurdo që ju e nini vetën ose mungesën e ti mundeni me shku te ai, mundeni me bisedu me ta. Po për shkak ndoshta që jemi mësu me mamin shumë kohë gjatë, edhe ka shtenë një vështirësi shumë e madhe, e kemi pas vetëm një komunikim të vogël. Unë masi që u rrita pak, masi që i bona 18 vjetë, unë ika në Jordan me pa babin, po nuk isha ajo vajza që e ndija shumë mungesë, për shkak që unë mësova me mamin. Ishe mësuar pa pranin e ti? Pa, shumë. Sa vite ke ndejt pa e takuar, pasi vendosi që të shkoje në Jordani? Ka qenë një kohë e gjatë, apo jo, ti 5 vjeç ke ardhur në Prishtinë, siç the, dhe nuk e kishe takuar më? Jo, deri 18 vjet. Cilat janë ato diferenca, ndoshta që edhe i ke vënë re në kulturën që kanë në Arabi, që besoj janë të ndjeshme, sepse është një kulturë totalisht ndryshe nga ajo shqiptare, dhe që ty të pëlqejnë më shumë në Prishtinë, dhe që të ka bërë të jesh pjesë e këtij komuniteti, duke mos dashur të largohesh nga Kosova? Këtu është ma e qeltë jeta për femna, ma mundesh me punu, ma mundesh me kry fakultet, ma mundesh me kanë e lirë më veti, mundesh me jetu me ato që ti dënë. Në Arabi nuk është ashtu, sepse është feja ma e madhe, du është normal me umbulu, du është me menu jetën në të ardhën, me pas fmi, normal që edhe une menoj ato, po jo a që vogël, jo me pas 18 vjetë edhe me vendos jetën që nuk e kam karjerën për para, po e kam fmi, nëse e kam diçka që nuk... nuk është në atë ko. Kështë që në ashta për këto mu më pengën se normal që gjithë femën ka qep me arri qëllimet e veta, ka qep me u bo dikushi, edhe normal që fëmija kur të vjen me pas që me të regu për vetën edhe për suksesit e veta që i ka pas. Sigurisht, ti e rritur nga një grua e fortë, si që dhe e shuajte në nëntëndë, sepse ajo u divorcua, rriti 7 fëmi në Prishtinë, në një kohë kur në fakt edhe Kosova nuk ka qenë në gjendjen e saj më të mirë. Sigurisht, ju vajzat, si që dhe ti vetë me nënën keni qenë shumë të lidhura, por duhet kuptoj pak edhe për vëllezërit e tu, a i ka ndjera ta më shumë mungesën e babaj, duke qenë se është edhe ajo figura e babajt që në njëherë tek meshkujt ndikon më së shumti edhe në mënyrën se si ata rriten, si të është dukur të paktën në këndvështrimin tënd? Ndoshta që vllau nuk i ka shprehë shumë, edhe u ka ndaj personi që ka punu, u bo bab, u bo vllau, u bo gjithçka. Edhe ndoshta që
Aje ka një atë mungesin normal që minimu baba, mi thonë djuali em, unë jam për krajët, po as aj, as vloj tjetër në Abu Dhabi nuk janë dërzu as njëherë. Falemderi që i kam edhe jam këtu ku jam, sepse do ishte shumë vështirë nëse nuk i kisha pas, edhe nëse nuk i kisha pas atë për krajën, ato ndimat financiare, ose... Pa. Gjitha gjatë që mu më ka mungu, ose i ka mungu motra tjera. Jeni rritur me njëri tjetëri. Nura, sa diferencë ke me vëlezërit? Vlaj ka 30, kështë që kam ka 5 vjetë. 5 vjetë diferencë, kuptoj. Ka qenë një jetë vështirë pa tjetër, me sfidat shumëta, sepse të jesh vetëm me nënën e cila punonte në shtëpi kur ju ishit ende të vegjër dhe të jepte gjdo gjë që ju duhej në një në kushte shumë vështira, që si që thash ka qenë dhe Kosova dhe pa tjetër edhe pa patur bashkëshortin e saj pranë, ka qenë e vështirë. Sfida më e madhe ka qenë jo vetëm bullizimi, këto kushte me cilat jeni rritur, por edhe fakti që kur u rritë dhe ndoshta e kishit mundësit, ti humbe të dy prindrit, pra edhe nënën. Edhe babajn në të njëjtin vit, apo jo? Dy javë kanë diferencë. Si ka qenë për ty? Si ka qenë, jo vetëm për ty, po patjetër edhe për motrat dhe vëllezërit, humbja njëkohësisht, edhe pse babin, siç e the, ke patur mungesë gjatë gjithë viteve të jetës për shkak edhe të largësisë që kishit. Unë e kam pas për shkak të një bullizmit që e thash, e kam pas një pjesë të ankthit, një pjesë depresionit, që ishte jashtë zakonisht eran për mu, edhe pastaj morëm vesh që mami është smut me kancer, edhe normal që kisha frikë, sepse e dija që një ditë ka me hup mamin, se mami e më konë shoqja jeme, gjithë të sen që une e kom pas njetë, ose kom gabu diqka, une kom shprej me mamin. Po pasi që kali unë 5 vite, do me thanë une veç u adaptova me smujnë e mamit, dhe e dija që Zoti kur e donë e merë, po pasi që kalun këto vite, na e murëm lajmin që babi ka kancer. Dhe kur e murëm lajmin, babi vetëm 6 muje tëj. Mas 6 muje, ne ve në erë një telefonat që babi ka ndru jetë, dhe mamin atë kohë nuk ka qenë edhe shumë mirë me shëndet, ka qenë dhe me thonë që a jam betë në kolitë, neve nuk i kemi kalzu asë gjë mamit, që mi tonë që mamë babi ka ndrujet, po mami janiti zemra më duket vetë, edhe pastaj nuk filloj asë me hangër, më duket që u mërzit shumë, edhe veç ranku, edhe normal që na u pregaditëm që nuk kemë zhidhje tjetër, nuk mundemi me ndëmu, ma se kemi bo atë shumë, sa që kërë ishtë të ambulantë, a i theshëm ambulantës që mami është undë. Po, pas taj, mami vetëm drajete dhe ishte një ditë shumë e keqe për mu. Edhe pse vendosa që më mbyllë në dhome dhe mësë me egzistu më në këtë botë. Po, pas taj e dita që mami ka që e përnë në atë pjesën teme shumë të fortë, si personë. Edhe mi arrit ato qëllimet e mija, normal. Edhe këto, ku jam sot, është se jo që une du me të regu që jam shumë gjuna, une du mi u kalzu femrav që sfidat njëtë janë shumë të forta edhe gjdo se janë kalën, edhe për mi u jep kurajo, për mi u jep vetë besim në veti që gjdo se janë që ndodhë një, është për një, nështë ta për një arsye. Dhe unë të falenderoj shumë që këtë vështirësi e ke kthyer në forcë. Nura e ke ndarë duke dhënë mesazh për gjithë ata që ndoshta kanë kaluar situatë vështirë si ti, kanë humbur prindërit nga sëmundje të rënda siç është ajo e kancerit, si në rastin e prindërve të tu. Duket se edhe nëna jote e ka ndjerë, siç e the edhe ti, edhe dy javë, brenda dy javësh edhe ajo ka ndërruar jetë për shkak të sëmundjes së rëndë që kishte. A kanë patur ata të dy komunikime me njëri tjetrin, edhe pse ti më the që nuk i keni treguar për babin që ndërroi jetë, po më parë ndoshta edhe për shkak të sëmundjes apo asaj që ndjente nëna jote, kanë patur komunikime me njëri tjetrin apo nuk kishin më asnjë lloj marrëdhënie pas ndarjes? Ata për herë të fundit janë taku tek vllau në Abu Dhabi, sepse motra me mamin ka shku për vizit të vllau, pastaj vllau e bori si një lloj befasie të vogël që të jene dhe papi edhe ti takoj për herë të fundit.
Po nuk kam pas problem, nuk na kanë thënë asnjëherë që jo, s'do të mu taku, ose jo, na nuk folim, po jo, Pa. kanë qenë shumë të lumtur bashkë, si mos me pas kur që, për shkak që neve më na bëhet të lumtur, se unë e kam shumë problem për këtë pjesë artë foli për print, nuk mund dhe mi majtë lëtë, nuk e di pse, është shumë interesante, po shpresoj që kjo gjë të jetë më e lehtë për mua. Ndoshta malli nuk do shuhet asnjëherë, po shpresoj që të jetë më e lehtë për mua. Eurojmë edhe ne. Nura, kur ka qenë hera e fundit para se babi të ndërron të jetë që ti e ke takuar? Shumë kohë, mamot, shumë kohë, kohë e gatë. Shumë kohë e gatë, se kam taku. Atë ka bërë të avuash më shumë fakti që nuk e ke patur pranë duke ditur që a i ndëroj jetë nga një sëmundje e rëndë, pavarësi se që, si shte ishit mësuar me mos praninë e tia, po jo. Ka qenë shumë vështirë, ka qenë një gjë që ndoshta ka njerëz ja fali vetit, po është një gjë që përderisa mami më ka rrit disa vjet, e kisha atë ndjenjë në keqe që si mi a këthy shpinën edhe mamit. E kuptoj. Po, shëqër që na kanë thirrë në telefon, e kemi po, kur kanë ndru jetë, dhe shpresoj që një ditë shkoj edhe të takoj të vorri vetë. A shkon në Jordani? Pra ti thej që ke shumë vite që babin tënd nuk e ke Po, takuar, nuk e pra kam pa. rrjedhimisht nuk e shkuar as në Jordani, aty ku ai Po. jetonte, apo jo? Po. A mendon që mund shkosh së shpejti pikërisht edhe për këtë arsye që sa po thea ke bërë një plan ndoshta për të shkuar aty ku ai Kemi bo pe? plan gjithë familja, gjithë motrat vllaznit kemi bo plan që të shkojmë. Nura, sigurisht kjo ka qenë një pjesë shumë e vështirë e jetës tënde, ne donim ta ndanim, sigurisht edhe për atë që ti the, sepse jep një mesazh shumë të bukur, që një vajzë të fortë, e cila është rritur në kushtet vështira nga një nën që ka qenë e vetme. Unë kam një pyetje të fundit, duke qenë se ti ke bërë zgjedhje shumë të bukur atë të shkollës tënde, ke studiuar kriminalistik, nga ana tjetër po studion edhe mjeksi, pse kjo zgjedhje? Unë si fillim e kam dashur shumë kriminalistikën edhe dua halo, normal, si Po. police edhe si person që jam. Po, infermierin e kam vendosë për shkak shumë vështërsive të mamit që i kom pas edhe e kom marrë atë bindjen tem që unë e mujë mjoni mu njerëzve që kanë këtë smujit të mamit edhe sa do pak mja u hek atë dhimë të në vetë. Duket një zgjedhje shumë e bukur dhe e shtyr nga një situatë personale, duke ndryshuar kështu edhe drejtimin. Unë jam e sigur që nëna jote është shumë krenare për ty, Nura, për vajzën e mrekullueshme që je, për mesazhet e bukura që përcjell. Unë të falenderoj shumë që të kisha në vizionin e pasdites dhe uroj që çdo gjë të jetë ashtu siç ti dëshiron, pavarësisht se me një mungesë shumë të madhe atë të nënës tënde dhe babait patjetër, por nënës duke qenë se ke patur edhe më afër. Faleminderit shumë edhe juve. Të nderuar televizikues, ne këtu kemi ardhur edhe në fund të vizionit të pasdites për sot. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Ne sigurisht ritakohemi sërish nesër në 17:50, qëndroni me Vision Plus.